Realisht, une po që ka një debat këtu si çdo herë, dhe sigurisht që e mirëpres çdo debat e mirëfillt, por me thënë që realisht është shpif për babajin tim dhe për mu në emision, konkretisht nga një bujar Voca, pastaj hyra dhe poshtë në Facebook se çfarë kishte shkruar këtu. Sigurisht që nashta deri dje, me të kallëzu drejt, nuk jena që jena merë fort me këtu propaganda dhe këtu shpifje, o tash e tutje, me të vërtet kena më merë me çdo propaganda shpifje deri në zbulimin dhe së vërtetës. Nëse ai zotnia atu mendon që është e vërtetë, atë let na çet në gjyq, po edhe na kemi në gjyq çdo shpifje, çdo propagandë të secilit mashtrues që merret me emrin edhe të babait tim, po edhe timin personal, sepse ma nuk do të tolerojmë ata të cilët kanë bërë propaganda shpifese dhe me to munduan me fitu në vota. Ne e dini shumë mirë, kemi qenë vazhdimisht transparent, jemi publik, të mirën e të keqen, ata që jemi e kemi thënë publikisht. Baba jem dihet se kush është, nuk po du me cek as mu lavdru, as me vajtu nëse dikush mundet me thot diçka, por e vërteta duhet me do në qesh. Ndërsa secili që merret me familjen time, sigurisht edhe do të merrna me familjen e tyre dhe do të shikoj a janë të pastër qysh po pretendojnë. Zoti Lushtoku, kërcënimeve tua nuk i friksohet askush, po të tregoj. Është e vërtetë pa kontestueshme, është e vërtetë publike, është fakt publik që baba juaj ka deklaruar në emision Jeta Xhara, ka fakte publike që keni blerë tokën e shtetit ka 50 euro dhe keni shit njëjtën tokë prapë shtetit ka 5000 euro. Kjo është e vërteta. Sigurisht do të qesim të vërtetën se kush çka është dhe kush ka një kontribut për këtë shoqëni. Po më keni kontribut, po s'mja më kërkush kontributin. Po nuk keni pronor së shoqëni, o zotni. Nuk keni pronor së shoqëni, as ti shteti as ti vendit. Nuk keni pronor, jo. Nuk keni pronor të shoqëni. Kush është pronor? Ti si pronor? Stacion është pronor. Ti po thush ashtu. Stacion është pronor. Po ju me propagandën e juaj, me të vërtetën. Është fakt publik. Është fakt publik. Është fakt publik. Që nuk do të lejojmë bë këtë tallje. Është fakt publik, po bën tallje këtë. Mas fare do t'ju padisëm. Kur doni, është fakt publik. Sigurisht që për çdo detaj, sikur që ju po merrni me familjen tonë, kena më marr me juve dhe kemi nuk po ju friksohet kërkosh, besomne. Filan fistik dhe sigurisht që do të përballem edhe ne me gjykatën. Është fakt publik që Samir Lushtaku ka deklaruar në emisionin e Jeta Xharës se ka blerë tokën e shtetit ka 50 euro, njërin e ka shit ka 5000 euro prap shtetit, përsëri shtetit. Kjo është e vërtet publike. Kjo është e vërtet që dihet publikisht. Që Samir Lushtaku ka deklaruar te Jeta Xhara në emision që ka blerë prunën e shtetit ka 50 euro prej shtetit dhe të njëjtën prunë ja ka shit shtetit ka 5000 euro. Kjo është e vërteta e vetme. Cila është deklaruar. Kjo është e vërteta. As kush nuk i ka shit asnjëherë tokën 5000 euro, se s'është e vërtetë. Ato janë shpërndime që bëhen nga shteti dhe askush nuk i bën as më shumë as më pak. Po nuk kanë qenë as 5000 euro edhe nuk është e vërtetë. Edhe pse ju nuk e dini sigurisht që ju merrni me këtu fakte. Është deklaruar te Jeta Xhara në emisionin te Jeta Xhara. E thamë edhe juve. Kështu që mos u merrni me këtu shpifje. Kur s'keni argumente, fakte, nëse keni ato fakte, atëherë nxjerrni nga ministria përkatëse dhe s'qeni para publikut e ju më merr me Kështu është deklaruar te Jeta Xhara dhe në emisionin e Jeta Xharës kur ka qenë në intervistë